Këtë herë vështirë të ketë surpriza. Donald Trumpit ju deshën vetëm 30 minuta pas votimit në Iowa, javën e shkuar për të dhënë lajmin e fitores. Duke lënë pas mes të ftohtit arktik e temperaturave disa gradë në zero rivalet e tij në këtë garë. Më e vështirë u duk gara në New Hampshire me vetëm Nikki Haley përballë pas rreqjes nga gara të Republikanëve, Vivek Ramaswamy dhe Ron DeSantis, por ja doli edhe atje. Rezultati 2 për Trump në pritje edhe të shumë fitoreve të tjera. Donald Trump ishte kryefjalë edhe diskutimeve në Davos, kur Christine Lagarde, shefja e Bankës Qendrore Europiane, që ambicie tashmë ka edhe përfshirje në politikë, tha se rikthimi Donald Trump, apo Trump 2, do të ishte një kërcënim për globin. Ajo që analistët sugjerojnë tashmë është praktika. Politika dhe politikanët në Amerikë dhe përtej oqeanit do duhet të jenë praktik e të mendojnë çdo skenar me rikthimin e Trumpit, veçmoshës së tij, 4 vite më i plakur, si rikthehet ish presidenti. Ka ende 10 muaj para për të kuptuar humorin e popullit dhe votuesit amerikan dhe deri atëherë skenarët janë të hapur, duke nisur nga ekonomia, inflacioni, çmimet, aborti, emigracioni, çështjet e brendshme të jetës dhe të shoqërisë amerikane dhe më pas thika me dy presa. Amerika dhe NATO, Rusia dhe Ukraina, Trump dhe Putin, Amerika dhe Kina me tensionet për tregti në mes, India dhe Arabia Saudite, ndryshimet klimatike dhe të drejtat e njeriut. Të gjitha janë dhe mbeten pikpyetja më e madhe për Donald Trump dhe këtë garë që dukshëm brenda republikanëve e ka të fituar. Çfarë do të presim? E diskutojmë sot në studio.